Mirëmbrëma, sonte festa në Star Plus vjen ndryshe. Me siguri do pyesni pse jam unë këtu sonte dhe me të drejtë, Aron Festa sonte do marr ngjyrat e vllaznisë, sepse kam dy të ftuar special, Erdenis Gurishta dhe Esin Hakaj. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Por kam edhe një tjetër, një vajzë bukuroshe, një vajzë të talentuar, në fakt shumë e arritur në pushën e saj të futbollit në Shkodër, por edhe më gjerë, Paula Jako. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Dhe jo vetëm futbolliste, po tani edhe trajnere. Po, se fundmi. Tani të bëjmë një gëzuar i herë, ta fillojmë kështu bare emisionin, gëzuar. Tani, na tregoni pak se si ka qenë ky vit për ju. Si do ta përmbledhnit? Ky vit, viti 2021, për mua ka qenë një vit deri-diku i mirë. Më them deri-diku i mirë sepse në aspektin personal, pa të flas për futbollin, jam i vetëdijshëm që mund të kishim bërë më mirë, por gjithsesi jam i kënaqur deri-diku. Besoj se vitin tjetër do të jetë më i mirë. Pastaj edhe për jetën personale, ky vit ka qen i mirë sepse këtë vit un jam feju. Kam gjetë mos na thuaj do të pyesim në zemrën. Kështu që mund të them që ka qen një vit i mirë. Normalisht me problematika sepse dihet që akoma është pandemia, virusi, por shpresoj që me kalimin e kohës çdo gjë të rregullohet dhe të vinë në normalitet. Dhe ju urojmë shumë sukses edhe tek vllaznia. Faleminderit. Si ka qen ky vit në përgjithësi, por edhe te kjo fusha e trajnerës? Unë po them përgjithësi ka kenë një vit shumë i mirë, pavarësisht se ne erëm për një traumë së madhe të pandemisë, duke qenë se unë diplomova si mjet në master për edukim fizik dhe normal që ishte një arritje për mu. Pjesën e sportit nuk është se kam arritur ato objektiva që doja, por është kjo çështja e trajnerës që ka akoma më shumë Paula. Kështu që besoj që vitin e arshëm do të jetë më i mirë. Megjithatë, ju edhe pse jeni modeste, duhet të thonë që keni arritur goxha për një vajzë të re si ju. Faleminderit. Po për ju Hakaj, si ka qenë ky vit? Si do ta përmbledhësh? Një vit shumë i mirë, edhe një kthim që bëna te vllaznia, normalisht në qytetin tim më shumë kohë, domethënë ishte një kënaqësi, një mik priti që mbanën që edhe i falenderojtë e tonë. Përgjithsi çdo gjë ka qenë mirë dhe nuk e ke hasur më parë këtë mirëpritjen? Ka qenë, por jo kaq shumë, sepse isha 5 vite larg qytetit edhe si më thon, ishin vetëm 2-3 shokë që njihsha më shumë, që jam rrit me këtë. Dhe ishte një pritje shumë e mirë, edhe ndiva shumë mirë. Dihet si jemi këtu në Shkodër për vllaznin. Megjithatë, ne e dim projektet tuaj në fush, po them në fushën e futbollit, por nuk dim shumë jashtë fushës së futbollit. Na tregoni pak si është dita juaj. Përveç impenjimeve, po them aktiviteteve, jo stërvitjes, apo ato impenjime që ka futbolli, si është pjesa tjetër juaj e ditës? E nisim me ty, Gurishta. Jo, deri para fejesës, jeta ime normalisht që ka qenë shumë e fokusuar te futbolli. Tani vazhdon të jetë akoma te futbolli, por tani pas fejesës normalisht një vëmendje merr dhe e fejuara, sepse dashje pa dashje kur fejohesh, vazhdojnë janë impenjime të tjera. Por dita jam në përgjithësi më shumë është me futbollin, pastaj një kohë merr dhe e fejuara. Shkoni dikun larg apo preferoni? Jo, zakonisht vetëm fundjava kur mund të jemi pushim të dy, mund të zhvendosemi jashtë qytetit për pushim. Por në përgjithësi të dy jemi të fokusuar sepse un jam me futbollin, ajo vazhdon punën dhe kemi ndoshta pak kohë që dalim shumë, por vetëm darkave ose në fundjavave. Më mirë kështu mbase, shijoni më shumë. Paula, po për ju. Në përgjithësi, duke qenë se marova masterin, mua më duhet bëj stazhin dhe paraditja është e përkushtuar tek studentat, domethënë tek nxënësat e mi. Më pas normalisht mazditja është komplete stërvitjes. Unë jam përgjithësi person që kam dëshirë të jem kështu komplet në qetësi, nuk preferoj që dal shumë, kështu që qetësia ime e vetmja është të qëndroj në shtëpi, të relaksohem, sidomos pas tërvitjes. Lexon libra, Paula, të pëlqen të lexosh në kohën e lirë? Ndonjëherë, por domethënë është shumë e rralla ajo pjesë, më shumë preferoj të shoh filma.
bukur, kopshëm. Po për ju hakaj? Normalisht një jetë normale, thjesht, no, morë ma shumë me stërvitje, shtëpi, me familje, no, po një kur ka me jetë që kena pushim, shoqni që më ndalë në kafe. Pak të gjëra të përditshme. Jemi në atmosferë festash dhe kanë filluar dhe ato zbukurimet, Paula. Përgatitesh, merresh me zbukurimet në shtëpi, ndihmon pjesëtar tjerë, duke qenë se je impenjuar shumë me edhe me aktivitetet tuaja që sapo the. Kjo është ta tregoj pak pra me pak fjalë atmosferën si është në shtëpi, ato përgatitjet. Në përgjithësi? Kjo është për jula ma bukur, nuk e di, unë jam shumë, dhe më sanë jam person i festave, edhe prandej, kur ka mundësi, sigurisht që ndimoj shumë në shtëpi, sidomos tek pjesa e rregullimit PEMS, ose gjërave tjera që ne vendosim në për shtëpi, edhe tjetra dhe më kryesorja, besoj, unë jam shumë person i dhuratave, edhe gjëja parë që bëj kur vinë festat, unë vetëm merë shumë dhurata? I më shumë bëj, në fakt, por gjithsesi, se di, më pëlqen shumë të kjo pjesa që të duroj të këtjert, edhe prandaj jam gjithmonë e gatshëm për me rregullu dhuratat. Shumë gjë bukur. Po ju, Quna, merrni me zbukurimet në shtëpi, apo? Jo, ti më thush, pjesarve tjerë. Ti më thush që jemi Quna dhe Lokmana, por së është e vërtet. Edhe ne merrna me zbukurimet dhe me dhurata. Normalisht që dhuratat janë për njerëz të zemrës, për njerëz të familjes, marrim dhe japim. Ambienti në shtëpi është i ngrohtë. Kemi bërë një kan zbukurimit. Biles javën që kaloi kemi bërë disa foto për fotot e fundvitit. Po i kam parë shumë të bukura në fakt. Por duhet të them edhe diçka tjetër, me që është edhe prag festash, jo vetëm të dhurojmë për njerëz të familjes, por gjejmë rastin të dhurojmë ndoshta edhe për njerëz që mund kanë nevojë. Sepse t'ja bëjmë këto festa edhe më të bukura, sepse shumë njerëz ka nevojë dhe unë personalisht do të mundohem që pak a shumë, më sa ka mundësi, të ndihmoj edhe ato njerëz që kanë nevojë në këto festa dhe gjë rastin që edhe njerëz të tjerë të sensibilizohen dhe sado që të kenë mundësi të ndihmojnë edhe njerëz të tjerë që janë nevojë. Gurisht edhe një mesazh shumë të bukur. Unë e di që edhe vite tjera ju jeni aktivizuar me këtë misën. Dhe falenderoj shumë dhe pse jo gjithë kush ka mundësi për të kontribuar për këto familje që ka nevojë. Hakaj, po ju, merreni me zbukurimet në shtëpi apo ja lënë pjesëtarëve tjerë? Ja, ndihmojmë edhe ne. Japim atë një mesë. Donjëherë. Japim atë një mesë, por më shumë që e kem të afërmi që kanë qef, mundohen me zbukuru, me rregullu gjërat më shumë, normalisht e ndihmoj pak, por aq sa preferon më shumë ta shikosh, domethënë. Me shiju. Me ta shijosh. Jemi në fund vit dhe disa për jush mundet të qëndrojmë në ambientet familjare, të kalojmë pushimet me familjen, disa preferojmë pushime. Ku ju gjenë këto festa? Jo, tanimi që kemi marrë pushimet me ekipin e Vllaznisë deri në fillim të janarit. Normalisht dëshira ishte që të largohesha për pak ditë jashtë vendit, por në pamundësi për shkak të pandemisë virusit, do largohem për 4 ditë në Kosovë, në Brezovicë. Do ishte jo këtë pushime dhe pastaj të rikthehem dhe të përqendrohem. Ti merrni forcat për Vllaznin. Shumë bukur. Po ju, Paula, keni munduar? Jo, unë jam më shumë tek të shfrytëzoj rastin dhe kohën me familjen teme, kështu që nuk jam person që të largohem, sidomos kur kam këtë periudhën e pushimit. Preferon të qëndrosh në ambient familjare, shumë mirë. Hakaj, po ju? Gjithashtu, vetëm më shumë preferoj të me familjen. Gjithmonë nuk jam largu, dhe më thanë, kur vërë vit i ri, nuk jam largu lërë këtë familjes, kam nejtë vetë me familjen dhe besoj se një jetë atë jetë. Po festat të festoni fillim me familjen, pas taj dil një festoni, apo se si zhvillohet? Jo, më shumë preferojmë të festoj me familjen, me njerëzit e zemrës, se sa të rrim njerë me familjen, pas taj dalim. Unë personalisht e menoj kështu, është me mirë përmendimin tem që festat kaluar me njerëzit e zemrës. Dhe të njëjtën gjë do të bëj edhe këtë vit.
po ju, Paula? E njëjta gjë se ta thashëm pak më përpara që në përgjithësi unë e festoj gjithmonë festat me familjen, sidomos natën e Krishtlindjes, besoj që është një ndër më të rëndësishmet edhe se di, këto festat duket sikur të thonë që riafër familjes është koha më mirë dhe më duhuna që me shfrytëzu, domethënë çdo gjë. Po ju hake. Normalisht me familje, edhe është gjaja më mirë sepse ndoshta dhe sporti ne nuk na lën shumë kohë sepse ndoshta nga një herë duhet dy seanca shtërvitore në ditë dhe familje, baba, nana në punë. Dhe ndoshta kjo periudhë që kena marrë pushimet është një mirë përkushtuar, ti përkushtoni më shumë. Po, tani jemi në fund të vitit, edhe pak ditë dhe përfundon ky vit. Cili do veçoni momentin tuaj më të bukur? Gurishta, si që the edhe në fillim, ti ke formosur tashmë kontratën e jetës. Na trego pak këtë emocion për jetën tënde. Jo, unë do të veçoja dy momente, me që e bane këtë pytje. Do të veçoja një... Edhe përveç arritjeve profesionale, po them edhe pak po, personale. Një pa lidhje me karrierën, një pa lidhje me jetën personale. Do të thonë një moment ka qenë kualifikimi kur me Vllaznin Kupën e Europës, që eliminuam Shirokin Shkodër, që kthyem rezultatin 3-0. Ajo besoj ka qenë një ndeshje më të mirë, jo vetëm e jamja, por e gjithë ekipit dhe Vllaznisë, sepse thesh një rezultat nga 3-1, 3-0 dhe të kualifikohesh është diçka besoj shumë mrekullueshme. Ndërsa momenti i dytë më i bukur për këtë vit është siç e thash më parë, momenti kur un jam feju. Do të thonë, un ka shumë kohë që jam i lidhur, që e kam gjetë personin e zemrës, por ky vit me që jam feju. Si ishte propozimi korishta? Jo, na zbulo pak. Jo, nuk ishte nga ato tani siç moderne tulesh në joint i dhurosh natën apo jo. Nuk ishte aty. Nuk ke romantik domethënë. Jo, jam romantik, por propozimi nuk ishte aty, ishte një fejes e thjesht. Ndërsa propozimi ndoshta do të jetë për më vonë. Ah, surprise. Kemi edhe pak kohë. Po për ju, Paula, cilën do veçoje moment? Si që thash pak më përpara, ishte edhe pjesa e masterit që sa po e përfundova, duke pas parasysh që kishim një vit shumë vështirë, aq më tepër që ishim në mësimet online edhe pa diskutim që kishte ato vështirësitë e veta dhe besoj se kjo ishte një ndër arritjet e mia që më mallja besoj. Po si trajnere, si po ndjeheni? Mirë. Jeni përshtatur, sepse besoj që është pak ndryshe të luash në fushën e lojës dhe të stërvitesh. Në fakt, unë kam disa vite që kam trajnerin, por kësi vjet është hera parë që unë jam trajner tek vajzat e rrituna, ndërsa më përpara kam vetëm tek U13 a Jubandanjes. Gjithsesi, unë punojem shumë mirë, jam shumë e kënaqur sidomos me vajzat, të pas parasysh që unë i njoh shumë kohë më përpara, edhe më ka takuar që me lut me ta, normal los prap, pavarësisht se unë kam një dëmtim, por shpresoj që i tërkthem vitin tjetër edhe të jena sa më në formë. Ne të urojmë se duam të shikojmë aty në fillim të lojës. Po ju, Hakaj, cilën do të veçoni momentin më të bukur? Normalisht thosha më përpara se kthimi te Vllaznia dhe atmosfera që krijojnë tifozat, ekipi që është që kena ndoshta ka pas probleme, por kena ecë mirë dhe shpresojmë që vitin tjetër jena më mirë. Por kjo ishte për mua moment shumë i bukur, kthim mas disa viteve në shtëpi. Hakaj, merr ngacmime nga vajza? Se kurishta e ka zgjidhur këtë punë, është mirë po ti. Ngacmime ka, por pas të ngacmime. Nuk duhet të tregoj. Jo, mos t'i tregojmë, na tregove, mjaftueshëm. Jo, është normale që do të ketë ngacmime. Pse normale, gurishta? Se shumë futbollista normalisht. Po pse jeni kaq, pse janë kaq pëlqyer këto futbollista? Janë pak preferuar, themi drejtën futbollistat tek femrat, edhe normalisht duhet të ketë pëlqime, por varet pastaj dikush është i fijuar, dikush është i qartë, dikush është i lidhur edhe. Po pse jeni kaq shumë preferuar i futbollistat? Po ndoshta nga që futbolli njeket shumë, është sporti më i popullum, sporti më i shikuar e ndjekin gjithë, sidomos edhe këtë vit na janë shtu shumë edhe femra në stadion. Nuk e di arsyen, ndoshta pëlqejn futbolli, pëlqejn Vllaznia apo pëlqejn futbollistat tonë. Mbetet për ta shikuar. Por është e vërtetë që janë shtu shumë femra në stadion këtë vit.
është më bukur, është atmosfera më bukur, është më këndshëm, pak më ndryshë, jo vetëm meshkuj, ta them edhe pak këtë tabun. Jo, normalisht është më bukur, sepse i duhen edhe femra stadion. Por e thua. Duart u ka stil femrat hakaj, ke vënë ndonjë aty në stadion që nuk kam ndërmend mi po edhe më një. Jo, se kam dëgjuar duke qenë se vi shumë herë për të shikuar, ndeshën duhet kam kur futen disa futbollista ka shumë duart rukitje nga femrat, po themi. Ai është me preferencë, si nuk e ke vënë re hakaj, a? Ka shumë njerëz në tribunë dhe nuk vënë re. Tani si thonit, kalojmë pak të bëjmë lojë. Loja parë do jetë kjo. Kush qëllon në shej? Pra, do kemi disa topa. Fillojmë me ty Paula apo me ty Gurishta? Fillojmë me kapitenin e vllaznit. Besoj që e kuptove, unë do mbaj këtë dhe nëse do kesh shej për ta kaluar rrethin. Dhe kush fiton? Dakor. Është se mos bëj me hile, është mjaftush. Të ke qenë shumë lart. Një, wow, gol! Tani hakaj do e mbaj dhe do e gjuaj Paula. Jo! Paula, mbaj e ti këtë, okay. Tani do gjuaj hakaj. Dere me tani 1-0. Për Gurishtën. Për Gurishtën. Ja. Hakaj. Shtiu. Gjuna. Për bërë. Gjuna. Gjuna. Po hajt edhe unë po provoj. Po talo afer. Po të shme bëj blazni ata, po? Po shion Gurishtën. Kjo loj unë në 1-0 për Gurishtën. Jo, jo, ka akoma. Ka prap. Gurishtën. Se mos të ke shumë afer ti dhe prandaj po fiton. Mos e lëviz. 2-0 për Gurishta. Wow! Gurishta i mbrojtës, nuk jesë të lëpumë. A luftojnë për vend 2 tash? Hakaj, pse? Vaznia për vend 2 do luftojnë? Jo, vaznia për e kërë i vidu me 2. Do zonë e shpajtë. Paula! Hakaj, mos e lëta fitojnë. Prapë shpiju. Se, hakaj. S'kam vogël, hello, këtë vitë. Jo, jo, se nuk është nevoja. Mos të lëviz, da, mos bëj me hile. Ka bërë me hile. Mos të lëviz, mos bëj me hile. E di që do të fitosh ti, po nuk do të lë, shpresoj. Bravo. 1-1. 2-1. A, 2-1, se nuk ka rronë kë. Ja dhe një fundi, kush do të gjuaj? Hakaj, është... Dhe që unë kam shenu, le gjuaj hakaj. Hakaj. I shrova, më fatë. Ja. Hakaj, po pse hakaj? Tani do kalojmë në një loj tjetër, do të zhvilloj me hakaj këtë herë, dhe titulli i lojës është me këtë do t'i kalojnë hakaj pushimet. Do kemi disa personazhe dhe në fund do zgjedhësh një me cilën ke qef ti të kalosh pushimet. Dhe personazhi i parë është Luana apo Marina? Dy pionde, dy bukuroshe. Zgjedhim Luana. Luana? S'po të pyes pse. Kuptohet pse zgjedhin Luanën. Kalojmë tek personazhet e dyta dhe është Jonida Maliqi dhe Bora Zemani. Jonida. Jonida. Oh. Pristin që të zgjedhë Borë. po kuptojmë pak a shumë edhe shijet e edhe shijet e Hakaj, si të Hakaj? Ishte e zgjedhën Borë. Në mend zgjedhjet Hakaj. Elvanën apo Dafina Zeqiri? Dafina. Dafina, normal. Dhe e fundit është Alesja Bami apo Megi Pojani? Alesja. Alesja. Tani, kam ngelur Luana apo Jonidën? Këtë do zgjedhësh? Luana. Luanën, fiton Luana. Luanën apo Alesja Bami? Alesja. Wow, e ndryshojnë. Pra hakaj dhe ti kaloj pushimet me Alesja Bami. Ku hakaj? Këtë një fkua. Romantik hakaj. Falim dhe jere tani. Do ju kërkoja dhe një urim për këtë fund vit. E nisim me ty Gurishta. Juroj gjithë shqiptarë
zuar festat e fundvitit. Por edhe që shumë që sa më shpejt kalojnë kjo pandemi dhe gjithë shqiptarët janë të lumtur dhe jo me probleme apo me smundje. Le të jetë 2022 që një vit më i marrë se 2021. Ky është një urim i thjeshtë dhe nga zemra për gjithë shqiptarët. Faleminderit Paula. Ju uroj gjithve një vit sa më të mbar, gëzuar festat, Krishtlindjen dhe vitin e ri, shëndet dhe mbarësi. Sidomos edhe me qetësi shumë vitin tjetër. Kemi pak nevojë fakt. Hakaj. Ju uroj një vit sa më të mbar, inshallah sa më shumë gëzime të kenë familje, lumturi, çdo gjë sa më të mirë. Faleminderit. Tani Gurisha mendon se pështove nga lojrat? Jo. Do zhvendosim në këndin tjetër të studios, pasi do zhvillojmë lojën time të preferuar. Thuaje ose pije. Jemi zhvendosur në këndin tjetër të studios për të zhvilluar lojën pije ose thuaje me Erdenis Gurishten. E nisi me një herë Gurishta se kam përshtypje se sot do pimo në ti. E nisi. Besoj pas ti e shumë pikante. A thua? Në ndonë? Kush është tifozja jote më çmendur? Emri. Well, në marrë që të përgjigjem, tifozja jeme më çmendur që më një kështë do neshe është e fejura ime, por është dhe një tifozja tjetër që më një kështë do neshe, Emri? Dhe me që zdo pi, normali që zdo pi, është Gjeni Toshani, është një tifoze e Vllaznisë, edhe falenderoj, është rali shumë tifoze, i kam dhënë dhe një bluzë time, dhe ajo më ndjek çdo neshe. Për mua s'ka bluzë dhe Gurishta. Por ti nuk jela shumë tifoze. Wow! Mirë Gurishta, po pion. Apo mos të pi? Jo, mos të pi asë njeri. Mirë, vazhdojmë pytjen që ke përgatitur për mua. Besoj që ke përgatitur, apo jo? Po, i kam përgatitur sa pytje për ty. Normalisht, do me lësh vetëm. Cila prezentuese e sportit mendon se është me mirë se ti? Po, fletë në përgjësi. Po, në përgjësi. Vilma Masha. Kalojmë të këpytje tjetër. Cila është ajo skuadër me të cilën do e ndroje Vllaznin? Mos tuja asë njëse. Jo, realisht kjo pytje me është bëha shpesh edhe e kam thonë që një Shqipëri, unë zog isha po asë dëshirë të nëroja, por kjo nuk është të ndurën teme, sepse ne jena profesionista, noshta nuk e dije të ardhmes. Po si dëshirë me këtë doja të ndroja? Në kabinat i qmitarë? Po. Jo, e shumë e fëtirë përgjigjen, sepse do e marrin për keq përgjigjen time, kështu që më mirë. Pi më mirë. Me cilin futbolist Vllaznisë do kishe pas dëshirë prezentoje emisionin? Pyetje e vështirë. Po ti më mirë. Po pse s'po thu? Ose edhe mund ta them. Thuaj. Po jo se mund të keq interpretohet, kështu më mirë po e pi. Gëzuar. Gëzuar. Gurishta. Po ta mushi, është. Po, kujdeso. Gurishta. Po, mos bëjmë hile, mos të mbush plot. A, mirë. Pyetja tjetër është se cili lojtar, aktualisht në këto momente, të Vllaznisë nuk do dëshiroje ta kishe në ekip? Që ngatroheni shpesh, ose që nuk do dëshiroje hiq ta kishe aty? Nuk ka lidhje, sigurisht që... Tani, gjitha to, lojtar e ke një? Nuk më të them, normalisht nuk më të them një emër. Ka lojtarë që ndoshta nuk janë shumë dobishëm për skuadrën të momente, por ato lojtarë mund ta kuptojnë vetë, unë nuk kam se them një emër, sepse jam kapiteni i ekipit, por me që është kjo pyetje të them një emër... Pyetje diplomatike, po pije Gurishta. Unë them më mirë të lem hapë të do pim shumë, duke të thonte. Nuk të dehemi. Po, Gurishta, mund vazhdosh me pyetjen tjetër, apo përfundove? Jo, së përfundove, ka shpejt. A do kishe dasht bashkëshortin futbolist, dhe a do kishe kënë gjeloze? Pse jo, e kisha dashur. A do kishe kënë gjeloze? Kjo nuk i dihet se si janë rrethanat e jetës, por po, jam gjeloze, po jam shumë.
duke sheshëm gjelose, po, po ta kishe pas futbolist, duke ishe kena ma shumë gjelose. Pse, qëfar kanë futbolistat për të qena shumë gjelose? Nga që janë shumë pëlqyër, nga femra. Ashtu e po, besoj që, që do kem kra do, do jeme sigurt për a që do marrë, kështu që... Kështu që nuk do pi gurishta. E pështove kësa herë. Si e shani arbitrin? Jo, ka... Ose a ka dhe ndo një arbitër që nuk do doje të arbitron të ndeshjen e Vllaznisë? Po, jo një, po ka shumë arbitër që se doje të arbitron të ndeshjen e Vllaznisë. Pastaj shamje ka nga më të ndryshmet, por realisht disa arbitra nuk ta lejon që ti shash, ka në karakterin e tyre, por disa arbitra i shan pa pikë problemit, edhe se ka e problem. Por nuk e di, nuk më ta them këtë se si i shajmë, por... Pi e gurishta. O duhet thuar si e shanë në fushën e lojës, ose do e pish? Po, mja, po, përfëroj ta them me që piva shumë. Po, pi edhe... Një nga shamjet është na qave... Pështoj gurishta. Kaq, kaq... I shani këtu atë litrat e po e meritojnë do njëherë. Unë e zbuta i fije se realisht ka shami edhe më të rënda. Edhe më të rënda. Po ju duhet t'jeni të qetë në fushën e lojës, nuk jemi? Duhet t'jemi qetë, por nga njëherë e humbi dhe ne, je bëhemi nervos, në është ta përfajt arbitrave dhe kështu që arbitrat e hajnë partë. Në rejbë, shtop e gurishta. Pyetja jam e për ty, a ka pas në një ngacmim nga futbolistat dhe thuja emrin? Kipi shumë, unë mëndaj që ma mjë të thush. Por, ka pasur. Dhe thuja emrin. Po s'po them emrin. Atëherë? Atëherë gëzuar. Gëzuar. Eksta që e po? Po, direkt. Nuk falë gurishta. Dha mushë edhe jërë se... Po, gurishta. Që se ki vazhdu ti, më dhëm të bishë. Po, ku i ki gjetër këto pytje, ka që me speca manë. Pa, që se i kam lidhë gjitha me sportin, por... Por, qëfar debaton më shumë me partnerin tënde? Cila është ajo gjë që nuk e duron, po themi. Jo, them vërtetin ka... Gjithë kanë debate, mos të që s'kemi debate. Po, normalisht që kemi debate, them vërtetin ka shumë mirë kuptim me smeje dhe asaj, por nështë ta pjesa që unë mund të debatoj më shumë me partnerin time, është pjesa që i them që je duke punu ma shumë se duhet dhe nështë ta ke nevoj që ma shumë pak pushosh sepse më shumë është, me mirë është kujdesesh për vetën tënde se sa të lodhe shumë të pas për asyj se nuk ke nevoj me që dhe burin e ke futbolist. Dhe duhet pushoj, me që burin shumë. Po mas lodhe, mas lodhe shumë. Sa i kujdeshëm, gurishta, është gjeloza jo për ty? Me që thej që duhet tjetë gjeloz dhe femrat që meren me futbolista. Normalisht, çdo kush është gjeloz për partnerin e vetë, por është ajo gjelozia me karar. Oke, keni mirë kuptime dhe nuk është shumë gjeloz dhe. Ke pyetje ti për mua, po vazhdoj unë me pyetje se... Një pyetje të fundit. Tregoj një moment cikleqëm që ke pas gjatë prezentimit të emisionit. Të cikleqëm... Në basë të një moment kur kam humbër një pjestar të afërm timin dhe ajo ka qënë nuk... S'kam qënë 100% që im atë natë në emision dhe jam djerë pak keqë. Vlenë si përgjigje? Pa, vlenë si përgjigje. Shtova. Se kam pjerë gjithë këto, kërishta nuk kem shirë fare. Edhe pytja fundit dhe do në bydhim këtë... Këtë loj, qëfar bërë kur gurishta është i pjerë? Mos të i që nuk ti? Jo. E di që e lojtarë dhe nuk të lejosh, më ndë njëherë edhe i thënë ato regullë. Jo, me të rajtë këtë me thënë që pi, sinqerisht të nuk pi, unë jam shumë strikt me pijet. Po ndë njëherë ndë një klab, apo ndë një atmosferë fest, ashtë bestoj që pi në gjithë. Në është mund pi vetëm për rastin e ditlinjës teme, ose rastin e ditlinjës në një tafërmi, por se në vërtetën nuk kam shku kur dherë në atë pi që mos të maj mëndë se që e më duke bë, ose qëfar veprimesh, apo qëfar fjallë që e më duke zjarë nga goja. Kjo që jam shumë kujdeshëm të kjo pjesë. Besoj se vlenë dhe kjo përgjigje. Gurishta. I pështova pjesë. I pështova, falim derit. Gurishta ishte shumë, e mora shumë me sportivitet dhe të falenderoj shumë dhe që ishe pjesë e kësa e loje. Ishte knasi, realisht për mu është edhe hera parë që do më thonë bëj një emision tjilë jasë sportit edhe që e rrasin një falenderoj ju për ftesën
sinqerisht ishte një natë shumë e bukur dhe e veçantë. Me qëllime në prakë festat, Gjerasin i uroj edhe njërë gjithë shqiptarët gëzuar festat, por kam dhe një përshëndetje ose një urim, një premtim, le themi, për tifozërinë shkodrane. Në është ta mund t'jenë pak të mërzitur me ne për shkak rezultatesh, por i them, me binje dhe plosë se 2022 që do t'a qaj Vllaznin shumë më të fort dhe do të loftoj shumë që tjetë aty ku e meritën Vllaznia. Dhurata e radhës, e realizuar me shumë mjeshtri nga librari Ora e Shkodrës, do të shkojë për Orieta Dushi. Duke të falenderuar, duke dhuruar dashuri për mes kësaj gjëje të vogël, por shumë simbolike, unë të falenderoj që je pjesë e Aron Festash. Ju falenderoj ju për dhuratën, për ftesën dhe për kohën e bukur që kalojmë bashkë. Është një kohë shumë e këndshme, sa kur ideuam se si do tjetë rubrika Pena e Shkodrës, sigurisht ishte një ndër emrat e parë që merr dhe në mendje dhe me zgjeprisja të kishim pjesë të kësaj atmosfere magjike festash fund viti. Si e mbyll ti këtë vit? Viti që falem pas, më ka treguar dy medaljet e jetës. Të bronzën, me qëndresën dhe i kësaj pandemie globale, dhe të artën, me miqësin dhe dashurin e vërtet. Ku pjesë e miqësis, jeni ju në një vend veçantë. Oh, ju falenderoj pa fund. Si e pret fund vitin? Si është atmosfera e dhjetorit për ty? Si e pretin shkrimtarët? Gjithçka është e bukur. Festat i gëzojnë gjithë. Them nuk kam gjithçka që dua, por falenderoj Zotin për gjithçka që kam. E kjo është rëndësishme. Dhe kjo është ajo që duhet na zgjojë të gjithëve në mëngjes, edhe të na bëjë të jemi në çdo hap të jetës për çdo ditë më të mirë. E, në fakt në këtë vit të vështirë që po e mbyllim, këto janë fjalë vërtet shumë të mençura që mund na shërbejnë edhe për vitin e ardhshëm. Jam e sigurt ti kemi parasysh për ta kaluar sa më mirë. Si e pret ti 2022-shin? Jeta është e përditshme, reale, është edhe artistike. Nuk mund të ndash dot, materiale nga shpirtërorja. E vërtet, materiale... e sa mirë! Që shkojnë të dyja së bashku. Në atë materiale në tje, në të përditshme, mes një shoqërie, plot vrull, plot beteja, të cilat duhesh në çdo mëngjes të duash e fitova të dieshmen, dhe në atë artistike, ku në çdo moment duhet të kërkosh dhe të gjesh të bukurën. Jeta nuk t'i grumbullon në thasët e babagjyshit në fund vit, të bukurat. Jeta t'i falat është çdo ditë nga pak. Kjo është e vërtet. Duhet çdo ditë të gjejmë të bukurën, të bëjmë më të mirën dhe të falim shumë dashuri. Unë të falenderoj shumë se me këto fjalë më bënd të bindem edhe njerë më shumë që kemi bërë shumë mirë që ju kemi përshirë në këtë atmosferën e fund vitit, sepse gjatë gjithë vitit janë shkrimtarët ata që nuk e marrin do të aqë vëmendje sa meritojnë, nuk e marrin, japin shpirtin e tyre, e në fakt nuk marrin aqë shumë sa duhet, por kjo është vërtet një... Jo vetëm libri, por e gjithë kërë intervjistë është një falenderim shumë i përzemërt për gjithë shka që ju keni shkruar. Duhet të tregojmë diçka ndryshe nga puna, nga lodhja, nga përpjekjet. Dhe ajo që është ndryshe është artë. E vërtet. Dhe artë është shumë planësh. Se cili nga ne, dhe i magjishëm, se cili nga ne e gjenatë në muzikë, në valzim, në shkrim, por natyra e fund vitit, të mbush me optimizëm, të mbush me jetë për 365 ditë të cilat do të kesh edhe të ftohtin e janarit, edhe dashurinë e shkurtit, edhe festat e marsit të nënës të gruas, edhe ditët plot pranverë të muajve që pasojnë deri në diellin e artë të verës, ku vjeshta pastaj mbush frutat e një viti plot e përplot me punë, me gëzime, për të tokur gotat në fund vitin që vjen. Në fund vitin që vjen. Sa urim i bukur. Na ke bërë vërtet një urim shumë të bukur që gjatë 365 ditëve dhe do ta kujtojmë. Për çdo muaj do të kemi nga një arsye për të gëzuar, për çdo ditë do të kemi nga një arsye për të zgjuar në mëngjes. Rita, të falenderoj zakonisht shumë. Është kënaqësi që t'jem vërtet. Unë vetëm urimin të përcjell në këtë moment, jo vetëm për ju, Mike, po për të gjithë
shqiptarët, për gjithë ato që ndodhen në trojet tona, por edhe në Kosovë, në Qedoni, pra për gjithë bashkëdhëtarët e mi, i uroj me gjithë zemër. Ylberi i ngjyrave të festës, qëndroft kuror mbi 365 ditët që do ju vinë miqve të ju. Paci veç ditë bukura, dashuria qëndroft këmbëkryq në zemrat tuaja. Gëzuar 2022-shin. Gëzuar. Festat më nëjë festohen ma bukur këtu se tuk e një vend me tradit katolike i apin shumë rëndësinë, në fanë si të mos kreshtinit. Po, normalisht në Shqipni nuk plajmë shumë mrapa, gjithë si më nëjë që këtu festohet ma shumë edhe ma bukur. Atmosfera ma zjatë më nëjë prap këtu, se ka ma shumë levizje, normalisht tuk e një kërqitet europian, ka shumë turista për periullën e festave të fundvitit edhe po atë atmosfera ma zjatë. Vajzat më të bukra, normal dihet që janë Shqipëri vajzat më të bukra, sesa këtu janë në raca më të bukur në botë. Këtu pinë më shumë njerëzit mendoj sesa në Shqipëri, se janë shumë bijedashës, le të themi, tu pas edhe disa bira ty në karakteristike, e sidomos që janë shumë të njoftun për vendet që eksportojnë në krejt botë. Edhe konsumi alkoolit këtu është shumë më i madh sesa në Shqipëri. Njerëzit ma dashtun janë në Shqipëni, edhe këtu janë shumë dashtun, ku kanë qiptarë normalisht që janë në jetë në rësinë, sidomos për festa, kur jam në Shqipëni. Po, që me ba, pati ka dashtë që duhet me i kalu këtu. Malli për Shqipënin ka marrë shumë dihet ajo punë, edhe pse kalun vetëm 3 muaj dhe me thanë që isha atje, po shpresoj që shumë shpejt ka mu të këtu prapë. Burimi që kam për këto festa është një vit sa më i marë, shpresojmë një vit pa Covid, këtë që vjen, edhe shumë marësi edhe lumëtërin të në familje qiptare, sidomos lumëtërin se kanë shumë nevojë. Faleminderit edhe natën e mirë nga Lisbona. Ju përshëndes. Data e ndërrimit të viteve është mjaft e gjatë, përgatitje fillojnë që herët në mëngjes. Mund të them se shumica nga ju ambisa keni filluar para përgatitjet për se çfarë do të bëni natën e ndërrimit të viteve. Dhe për këtë ne kemi ardhur në Sarda Island dhe do të përgatisim gjelin e detit bashkë me Shef Mikelin. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë. Dua të bëj një falënderim të veçantë për Sarda Island, për mikpritjen e ngrohtë që nana përcolli. Tani, ne duam të dim se si do të përgatisim sot gjelin. Sepse mund të them se ka disa metoda. Po, ka disa mënyra të tilla. Ne e kena zgjell një mënyrë me patate, karota, qep, edhe specin e kuq. Atëherë, ingredientet që na duhen, si fillim, cilat janë? Ingredientet që na duhen, si fillim, është patatja, karota, qepa, edhe speci i kuq. Pastaj? Masa ne kena
erzat, me cilat kena me marinu, edhe një gjalve në cilin kena me shkri, edhe e lymë gjelin e detit me të. Mund të përmend pak erzat, sepse sho që ka erzat e shkripa, erzat e ndryshme. Piperi kuq, vigeci, rozmarina, piperxhi dhe origan. Okej, super. Atëherë hapi parë, si do të procedojmë? Hapi parë, qirojmë patatet, si rregull. Po, sot do të më ndihmoj edhe unë, pavarësisht se jam e ftuara e nderit. Atëherë vazhdojmë punën pak. Pjesa prerjes patates duhet në kubike apo në rrethora? Apo varet nga dëshira e ambisave? Kub. Zakonisht të presin kub, po. Patatet të presin kub. Sa duhen pak a shumë? Ne e përdorim ta. Faktikisht gjeli detit është mal, edhe duhen pak ma shumë gjanë. Kjo që me thanë me sasi mililitër, nuk i di, por... Okej. Dhe shojmë dhe tava, allë e bajmë tava të re. Duhet të di, shef, cila është pjata jo të kërësore, ajo që të pëlqen më shumë? Si më pëlqen më shumë? Dhe sarda? Dhe sarda. Atëherë, dhe sarda kena disa pjata, qishme ose mund të tëna. Kena disa produkte shumë qishme, si që është përshme mishi që bani, që ne bajmë ezim në qumësht, edhe servirim në tavleu, banë në furë që është një pjatë super e shishme dhe ka një shijet veçanë. Po, pjata që preferohet më shumë nga klientët? I di e kjo t'jitë më preferuara. Kjo është më preferuara. Ta është diqa veçanë, dhe me thëmë, që e kanë shumë pak restorante. Pra ndaj e bënë të veçanë dhe sardën? Po, e bënë edhe sardën dhe veçanë. Atëherë, ne po përgatisim edhe pjesën e karotës. Karotën si do të presim, apo kupikë edhe atë? Jo, karotën e presim në formë bezake. Po, bezake. Shpeqin? Qepën si do të që të pres? Qepën e pret... Ta pasoj? Po, e pasoj, si fidhe. Normale. Duhet të di, si lindja jo dëshira jo të për të bërë guzhinjerë? Guzhinjerë? Si lindi dëshira për gatim? Ti kishë ka kohë, por ma shumë e ma në guzhinën e kam su jashtë, në Shqipërit. E kam su në Gjermani, sa vjeqishe, për të rrë. Sa vjeqishe, kur hyre pjesë e guzhinës, kur thej që kulinaria, okej, do t'jetë profesionim? Ja 23 vjeqë. 23? Po pjata jo të parë, cila ishte. Nërko, mund të pysë pak si do të presë qepën? Qepën e presë, qepë fërë. A, do jenë të trasha, do më thonë? Po, të trasha, sepse jenë të i bënë talë. Oke. Cile ishte pjata jo të parë? Pjata e me parë, ka kemë peshku. Peshku? Po, unë kam ba një kurs. Që në fillim me pjatët fështira? Po. Por që jam prezentu të aman me pjatë, jam prezentu që kam fitu konkursin e kam fitu në Gjermani me pjatë mishit, në qilën ma kanë lërshu me pesu, ja. Mi je më shumë të tradicionalja apo modernja? Faktikisht një ma shumë të modernja, që të tradicionalja. Tjetë tradicionalja nuk është se kam punu shumë. Kam punu vitin e parë kërë kam kërë një kurs të në Tiranë. Edhe jam shput për i këto. Kurse tash jam rikëthyve, vazhdoj të të sarda. Më banë më në ato gatimet që të ka bërë mamaja, cili ka qënë a i preferuari? Sepse më thëmë ato janë gjithmonë të preferuari atona. Po, të e nëzënë tradicionale faktikisht. Si që kena paka shumë anej për i të në këto. Si që kena laknorin ose bërekon. Gjana tja, specat e mushën. Në rast e festive, duhet të di, cila është ajo menuja kryesore këtu në Texarda? Në rast e festive? Po, për shëmbull, po them krishtlindjet ose viti ri, që gja jemi duke bërë dhe pjesën e gjelit. Për krishtlindjet, ka si tradit faktikisht është laknori që mërë. Laknori, po. Po, për krishtlindjet?
ka gjana tjera që janë menuja e sartë. Nëse bajnë me menu special, do të ashojnë vetë, do bajnë me menu. Unë përfundova. A unë përfundova, gjithashtu kam patatën vetë. Pjesën e patates, okej. Okay. Më pasile të tjetë për qesit tjetër, sepse ne vazhdojmë të bisedojmë dhe harruam që se për qëpar kemi ardhur këto. Për qesit tjetër, dhe do tjetë gjelitet, i përgatishim, i hedhëm të avë këto, i marinojmë pak, pak t'i kyshim du me i bara me langën e gjelitetit. Në mënyrë që të marrin edhe vlerë të shyshet të gjelit. Pa, vlerë të shyshet të gjelit dhe të marrin edhe shijen. Tani do të kalojmë në procesin tjetër të punës, cili do jetë qef? Atëherë procesi tjetër do jetë, do marrim gjelin në këtu, edhe nojmë në tavë. Okej. Okay. Edhe marinojmë gjelin, bashkë me gjelin tjerë. Gjatë kosë që flasim edhe do punojmë? Pa tjetër, do punojmë. Ndërkohë kemi edhe perimet këtu gati. Shoqë gjeli është shumë i madh. Dhe janë shumë e lumtur që unë do ta degustoj më vonë. Po, kjo është për 6 persona faktikisht. Për 6 persona, po unë kam marrë ekipin me vete. Ta shijojmë. Atëherë. Atëherë do vendosim një mënyrë të tjeshtën e më majtarin kështu. Hidhër perimet, unë të hellë, unë pjesën po, e qëtë të të? Po, unë të hellë në gjitha të përzimi bashkë. Po, pa tjetër. Të bëhe me dobishme pak. Në ko. Edhe patatet të në fojtë? Po. Kjo është pjesa e hedhjes së perimeve po, në tavë bashkë me gjelin e detit. Atëherë marinojmë pak. Do të jetë në bolla. Nëse për 6 persona duhet një grim. Patjetër. Duke qenë se dhe është natë festive, për të gjithë ju ambica është presoj që t'jeni duke i parë hap pas hapi. Ne jemi shumë të lumtur që jemi pjesë, unë dhe shefe jemi shumë të lumtur që jemi pjesë e familjeve tuaja dhe po ju japim një ide se si ta gatuani gjelin. Gjelin e tij. Atëherë është pjesa e marinimit. Po. Atëherë marrim kripën. Piper të kuq. Ka një mas të sakt që duhet për pjesën e... Ta e shef me sy pak a shumë. Por, në kam përgjell me i bo ata në ka pak. Po, që të ketë sa më shumë shije. Po. Rikoni. Më pas? Më pas e helën. Gjelit. Rikoni shmërna, që vidim. Po. Tani është momenti që ne do marrim lëngun e gjelit të detit. E kemi këtu mbrapa, të të ndihmoj pak. Po, edhe është përndajem në gjithë. Në gjithë tavën. Tavën. Kjo je vlerë të shyese që ka marrë po, që ka marrë gjatë gjelit detit. Zimje. Dhe paka shumë sa minuta duen për pjekjen e gjelit? Në gjysëmore. Gjysëmore. Në sa grad? 180. 180. Dhe në 200 grad. Them se nuk kemi punë më për pjesën e përgatitjes e gjelit të detit. Është vetëm... Jo, vetëm pjekja. Pjekja. Banë në shëtë ato momentet e para që ti ke qënë në guzhinë dhe kanë qënë ato strese të guzhinë, sepse e di që shefi në përgjësi ka strese në guzhinë. Është ajo pjesa që si do t'a bëj pjatën, si do t'i dal pjata, a do pëlqejt nga klientët? Po, më e më. Cila ka qënë pjata parë që ti ke ekzekutuar në guzhinë? Pjata parë, thash më parë, faktikisht
Kur zgjall më prezentu, që atë është gjaj më si keqme. Përveç prezentimi, dojë të dhja momentin që ti ke hyrë në punë. Në restaurant? Po, cila ka qënë pjatë a parë, që ke ekzekutuar? Pjatë e parë, atërë, tek ne janë pjatë tradicionale ditë, gjithmonë. Kena ose kocë, ose levregun që kena banë. Pra i bë shumë të peshku? Po, të peshku. Në fillim kur kena hi keshken në para, peshku. Ose njala në tjegu, ose në zgarë që gjithë përdojnë ne. Cila, dhe me këtë është barë. Cila është gatimi me i vështirë që do kohë të realizohet, po do dhe teknikë? Atëherë, më vështiri teknikë është bri speciale. Bri speciale? Që do në kohë, është mishi veçantë. Është bri i bashkënditur me filetin e viqit. Alla ajo do në kohë, do në trajtim të ndryshëm, do në shumë kujdes. Se të ndalin sa ma shish me qofë të shia, qofë të të përgatitja. Po pjesën e shefit, je një shef i rrethti? Ja, nuk jam shef i rreth, faktikisht. Muno me kënë sa ma tolerant, pa marësisht e ke shumë përgjithsi, muno me kënë tolerant dhe me stabilizu gjanat. Me imaj gjithë mund gjanat në kontrol, mos me dalë që i donë out, sepse t'i dalë out vetë, në zjerë edhe stafit. Pa tjetër. Dhe kur ti nuk e i përqenu, edhe stafi gjithashtu. Asnjë nuk është i përqendruar. Tërë në vazhdoj pak me marinimin si për gjelin. Do të bëj edhe pak gjallë, po. Gjallë vi do shkrihet në fillim. Po, do shkrihet në fillim. Edhe më sa më i shpërndajmë si për. Okej, me pjesën e marinimit tëmë. Po, përfunduam. Që përfunduam. Do hedhëm pak rozmarin. Sepse jep një një shije shumë të mirë. Po, rozmarina ka shije të mirë. Ka një erë shumë të mirë. Përdoret, mund të them, në shumicën e gatimeve shqiptare, por edhe të huaja. Tek mishnat, po, rozmarina përdoret. Ama te peshku, jo shumë. Është më shumë të pjesa mishit. Po, të pjesa mishit, patatet me rozmarinë në shumë qishme. Ndahen ingredientet erëzat nga mishit tek peshku. Po, faktikisht peshku ndohet paka shumë, që regull në nuk e përdorë ma zi erë këtë rozmarinë, përdorë majlanozin, që është majle dhe lecon gjanat. Rozmarinë është tek mishit, tek pjek janë furë, otë isha tjetër, po, kur kena i pjek e tjilë, të peshku nuk jo. Atëherë përgatitëm... Po, përgatitëm gjalpin. Gjalpin. Dhe a helim si për. E hedhim a vashavash të pjesa e gjelit të detit. Që t'i japë një shijet ndryshe. Jep shijet gjithashtu e larunë, sa ma t'buhet mishin. Ka një sasi të gjalpi që duhet t'i hidhet, apo është t'jesht? Ati kështë sasi, mbarë të malsia e gjelit. E gjelit. Kërë sa ma e malsit jetë, aqë ma shumë merë qana. E dhe gjalpi gjithashtu. Ati është pjesa e kalimit të gjelit të detit në furë. Po, kalim gjelit në furë. Tani është momenti që të sjellim gjelin në tavolinë. Pa tjetër. Ta shohim se çfarë ngjyre ka marrë. Ngjyrën tavën? Mund të them se kanë kaluar 30 minuta nga përgatitja e gjelit. Të të ndërmë pak. Po, pa tjetër. Bravo. Si që shohim, gjeli ka marrë një ngjyrë të kaftë. Vjen një, është një aromë mrekullueshme, më të them. Pa tjetër, gjithashtu leshishme. Unë duhet të bëj një falenderim të veçantë për Sarda Island që na mundsoj përgatitjen e gjelit të detit. Një punë e palodhur që ju bëni gjatë gjithë vitit, një falenderim për ju dhe gjithë stafin tuaj. Falenderim. Gjithashtu një falenderim nga ana ime. Për ju, nëse stafin tim, me pronarë zotin Gjelesh Bitaj, dhe përshëndesim. Urim kalim sa ma gëzuar, anë vitë sa ma të marë dhe ma dashën për tonë. Dhe si përfundim, do të mbyllim me një urim për të gjithë shqiptarët ku do që në ndjekin. Pa tjetë, që anë gëzuar vitin e ri, një vitë sa ma të marë matë një për gjithë, a dhe t'in gjim e harmoni familjare, shosnore edhe majtë. Faleminderit shumë, gëzuar vitin e ri. Gëzuar.
Me rastin e festave të fund vitit, emisioni Aron Festash do ju dhurojë nga një kartolinë të gjitha profesioneve të ndryshme, një simbol për punën e tyre të palodhur. Një falënderim i veçantë shkon edhe për personin i cili ka realizuar këtë kartolinë kaq të bukur, Ari Handmade. Faleminderit. I bardh e i ëmbël qoftë ky fund vit për ju. Ju falenderojmë për përkushtimin dhe profesionalizmin e treguar gjatë 365 ditëve. Duke shprehur mirënjohje dhe respekt për ju, Aron Festash ju uron shëndet, lumturi dhe prosperitet. Gëzuar 2022-shin. Mirënjohëse për këtë mirënjohje tuaj për angazhimin tim personal. Urimi im për 2022-shin është që ta njihni dhe ta vlerësoni kohën, këtë dhuratë të çmueshme që na është dhuruar. Kemi kënaqësinë dhe nderin të kemi këtu në studion ton, në shtëpinë ton, Nimet Lekën. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se na gjetë. Përshëndetje ju, stafit, gjithë shkodranëve, gëzuar për shumë vjet, krishtlindjet dhe vitin e ri. Faleminderit. Si ishte ky vit për ju? Zakonisht punët, vit punët ka kanë pavarësisht se i fije na ka pengu kjo fenomeni që ka një emën, që s'kam qirë fillemi a thonë, për të drejtën, po përgjithsi prapë këna punë. Projektet e reja, ju sa po keni lançuar një projekt të ri, si ishte? Po, ishte i lodhshëm sa kohë të desh të realizonit? Ky projekt ka fillu dikun maj me maestron Randi Onazën, i cili kishte mendu me bëj një këngë për mu për festivalin e Lulebors. E bëmë, përpilume, muzika, bëna tekstin, nuk u pranu, thash, e du si këngë, e kam qef, pëse s'po baj vetë, thash, e bëna, realizova e qita dje. Duhet të di projektes në vitin e ardhshëm, cila do jenë? Do kemi bashkëpunime, do kemi solo? Kena bashkëpunime, do hanë. A bashkëpunimi është, po them, pak si klasik, me Adelinen, me i fjallë që s'kena ku me ikë, me Adelinen, sepse punojmë tash 10 vitet e tradita gjevjetosk. E, edhe projekte tjera, pa tjetër, që janë në rrugës, që do të spullohen, a bashkëvashkë. Një urim për të gjithë shqiptarët, për të gjithë ato që na ndjekin, për dashamirësit e Aron Festash. Gëzuar për shumë vjet, festat e fundvitit, një vit i martë që po vjen, inshallah për të tanë. Për të tanë shqiptarët, edhe për tanë rruzullin inshallah, sepse na jena ba globalizm, edhe prej i tash jena këtu, i tash jena një vend tjetër, edhe kështu që e kanë atë domosdoshme me pas një qëtësi ku do që shkojmë, një qëtësi shpirtënore edhe. Kjo është më rëndësishme, në fakt. Do të dëgjojmë muzikë pa fundë. Se jetën ma hermoji kë sharap, sharap Shdo god po të shok Për qafu e me të Si spate pak me shirë
me mla një koma të mirë kur gjitha ty t'i dhash prej ka kjo pabesi se puthjet haram mi ke ba. Gjitha ty t'i dhash, prej ka kjo pabesi, se puthjet haram mi ke ba. Në prak të derës me gurë që kanë drëmi, në mes të bodhin ku ti mungon për sri, mes të lëshbor me sa me shekshë kujtoj o ty, edhe vetëmia me bajt majra, ku lam të qame e qeshje të rinis. Puthjen posht ku mes përqibet e kojshis, sa her dritaren e thomës dame unë shikoj, ku do të kesh lan dhe ofshamen e dashnis. O lumë të uni ku ju kam oksimet mija, dhe kryet prapa dhe tu më këthyt e kju. Sa e pa fund i shterinia, ku shpit flot e dashtia, o erët mi mërë një vitet krahët e tu. O lumë të uni ku ju kam oksimet mija, dhe kryet prapa dhe tu më këthyt e kju. Sa e pa fund i shterinia, ku shpit flot e dashtia, o erët mi mërë një vitet krate tu. Sa herë me me, unë dorën ta shtrëngoj, se dhe së prastin kjo zemë me një mi. Isha i rria andrat me thonë shpejt me i, kur s'ka me nu, ardhi një kjo di. Kur ishim bash, e kishet kanq me ne, rje kujtoj e madhe ashtu vjene. Tash t'i shkon në rrugët me prander t'lotri, pa qumë nërmen se jam vetën t'i ku t'u i tri. O lumë t'u ni ku ju ka mokzimet bia, dhe kryet prapa dhe tu më këtyt e kju. Sa e pa fund i shterinia, kur shpit vrot e dashtia, o erët mi mërë një vitet krahët e tu. O lumë të uni ku ju ka mokësimet bia, dhe kryet prapa dhe tu më këtyt e kju. Sa e pa fund i shterinia, kur shpit vrot e dashtia, o erët mi mërë një vitet krahët e tu. Rahte tu. Ha! Ha!
t'jua kam treguar e kam një kam shumë të mirë Plotës daj, po me një hirë Nëse mirë e këndoj e për cjallim mirë O kam një kango pa ma i Po edhe shkodra po e kami Në lamë, në qërshi, në tardani Ska blan këm pa e për men Po ta shuni so i kam blan ven Po ta shuni so i kam blan ven Po në trem për prizeren E mua një her me ka thë një plak Kënga hau edhe u pëllak O kënga hau edhe u pëllak Ose jeta nuk është kajmak Jo nuk është kajmak Të pru, ashtë të letë për ta këndu Në mahal nuk është një fmi që nuk e di O kam një kango pa ma i O tanë shkodra po e kami Në lamë në qarëshi në dardani Ska blan këmë pa e për ven Ta shuni so i kam blan ven O ta shuni so i kam blan ven O në tren të prinseren E mua një her me ka thë një plak Kënga halë dhe u pëllak O kënga halë dhe u pëllak O se jeta nuk është kajmak Jo nuk është kajmak Ska blan këm pa e për men Ta shuni so i kam blan ven O ta shuni so i kam blan ven O në tren për prinseren E mua një her më ka thë një plak Kënga halë dhe u pëllak O kënga halë dhe u pëllak O se jeta nuk është kajmak Jo nuk është kajmak Ti në banë pelin Besim vetë së ropë të dashuris As unas, as dasën në flamon Thëllën zaimën, ndër e pashpres Edhe pse kur, ne nuk ku prekem kur Ne në shpirë, lidhëm kurore bes Sa e bukuri Me vele, adit që u mund në mba Isha sru kur në ombrele Misa fil të smenesa Sa e bukur ish me vele Bëja be që zdo të qa Më koqiesha në ombrele Shatarja ime, mike rinis Jeta është grask, mjaltin e ban pelin Besin dhe së ropë të dashuris
As unas, as dasë me flamu Thallën za ime, ëndër e pashpres Edhe pse kur, ne nuk u prekem kur Ne në shpirt, lidhem kurore be Sa e bukur ish më vele Ati qiu mundë ma Ishte strukur në ombrele Mi sa firta s'pene sën Sa e bukur ish më vele Bëja be që s'do të qak Më ko qiesha në ombrele Pasum të pyeta Të pesodisja ty më ëndje Si thonë të dua Në gjutën në nëstënde Farë mire ti E dia Po në unë e prisje Së da po të është të dua Fjallë të Pasum të pyeta Të presodisja ty më ndje Si thonë të dua Në gjutën në nëstande Farë mire dhije Po në unë e fisje Sa ga po të thash të dua Jalë dash E tjene shova kroz
krojeve, krojeve kupin ti. E mira u rafto hijeve, që mujten me mfresku. E tjen e shova krojeve, që e tjen ma kanë shu. Po t'jemi bashk na të dy, do t'a shikoj me zili, e do t'na flasi ndërsy, sa duemi unë e ti. Po t'jemi bashk na të dy, do t'a shikoj me zili, e do t'na flasi ndërsy, sa duemi unë e ti. Kur pranon tjeli majave dhe muzgu trugin shok, sa i rju trasun deleve, menja të këti me shkok. E sa u kna qahijeve, që ditën tep më ke, kur zanin jatë sholi deleve, dhe ti përgjitëm je. Po t'jemi bashk na të dy, do t'na shikoj me zili, e do t'na flasi nërsy, sa duemi unë e ti. Po t'jemi bashk na të dy, do t'na shikoj me zili, e do t'na flasi nërsy. Sa duemi unë e ti. E mërë për ushme.